Bir sürü şey, bir sürü şey e për hajtë. Të bukurosh ashtu. E gëzofshi. Urime të gjithëve, kjo urë mbi lumin Drin që e lidh zonën e Hasit me rrugën Gjakovë-Prizren. 2023 është nënshkru kontrata, në prill të vitit 2024 kanë fillu punimet dhe falenderojmë operatorin ekonomik që i ka përfundu gjithçka brenda një viti dhe ja ku jemi tash në prill të vitit 2025, po e lëshojmë në përdorim këtë urë, e cila e ka gjerësinë 10 metra, prej tyre 6 metra e gjys është për automjete, e 3 metra e gjys ka 1 metre 75 në të dy anët është për këmbësor. Pra, një farë mënyre, përafërsisht 2 tretat janë për automjete, 1 treta është për këmbësor, gjatësia e gjithmbarshme është rreth 134 metra dhe besoj që kjo urë kaq shumë e vonuar më në fund u realizua dhe është lajm i mirë edhe për juve, edhe për të gjithë ata të cilët do të shkojnë e vinë në Rogovë. Rruga Prizren Gjakovë është ndër rrugët më me rëndësi tash që të fillojmë për zgjerimin e saj. Është duke u bërë, duke realizu projekti me të gjitha komunat. I gjithë projekti i zgjerimit rrugës nga Istogu deri në Prizren është në realizim e sipër dhe pjesa më kritike, ndonëse edhe me problematike, edhe për punë të shpronësimit, edhe për punë të elementeve tjera teknike, është pjesa Gjakovë Prizren, por njëkohësisht edhe pjesa më e rëndësishme që Gjakovën do ta lidh me autostradën Ibrahim Rugova dhe do ta bëj më të qasshme në gjitha korridoret që do të lidhen me korridoret që lidhen me gjithë regionin. Ne jemi në përmbyllje të projektit të urës dhe kjo është, themi, fazën për cilën ne jemi zotu që tani do ta krymë dhe e kemi kryer. Kemi pas shqetësime dhe kërkesa të vazhdueshme të banorëve për rregullimin e kësaj ure. Ka qenë disa vite në buxhet dhe komuna nuk ka bërë veprime, prandaj ne si ministri jemi detyru që ta marrim përsipër ndërtimin e urës vetë. Ka përfundu për më pak se një vit, shumica e punimeve kanë përfundu para vitit të ri, por për shkak të kushteve atmosferike, finalizimin e saj e kemi bërë tani.